Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar kryeministrin Edi Rama dhe kabinetin qeveritar se kanë vjedhur paratë e qytetarëve gjatë takimit me banorët e njësive administrative në qarkun e Fierit dhe përfaqësues të profesioneve të ndryshme. Kryetari i opozitës tha se në 3 vite fatura e rushfetit dhe abuzimeve të kësaj qeverie ka arritur në 400 milion dollar. Ato 400 milion dollar që nuk mbritën në buxhet diku kanë mbritur apo jo? Nuk e di, janë nisur për Panama apo diku tjetër, po në kontot e pushtetarëve shqiptarë kanë bërë. Të falenderosh doganët dhe tatimet, është njësoj si të falenderosh Ilir Beqën, që po na shton ditët me shëndetësin falas e të reformuar, kur në spitalin e Fierit, e në urgjensat e Fierit nuk ka jod, nuk ka garza. Kryetari i Partisë Demokratike gjatë takimeve me fermerë në qarkun e Fierit shpalosi programin për bujqësinë, duke theksuar se ashtu siç infrastruktura u kthye në prioritet e investimeve në vitet 2005-2013, në qeverisjen e tij prioritet do jetë bujqësia. Synimi ynë është që në vitin ton të parë në qeverisjen e tij jemi 150 milion euro me buxhet për bujqësinë, për të subvencionuar bujqësinë, për të subvencionuar punën, bujkun, jo grumbullusin, jo 4-5 veta që kanë lidhje me qeverinë. Banorët e njësive administrative në këtë qark i kanë shprehur kryetarit opozitës shqetësimin për infrastrukturën rrugore, kanalet e vaditjes dhe kullimit, si edhe mungesën e subvencioneve dhe shërbimin e munguar shëndetësor. Zoti Basha është takuar edhe me disa mjek, ku është njohur me shqetësimet që sipas tyre, që kapi nuk është produktiv dhe rezultatet janë të manipuluara.